Për ju të spektatori. Mbërritur në fundin e këtij rrugëtimi. Por We make it clap. We make it clap. Super ndeshje, super skuadra, edhe një aktivitet i mrekullueshëm që ka 3 muaj që zhvillohet në Shkodër, ku i keni dhënë energji Shkodrës, gëzim dhe rini. Dhe jam shumë i gëzuar që keni arritur të performonin me një sukses të jashtëzakonshëm. Bashkia ka mbështetur, por kjo ka qenë edhe një iniciativë e Këshillit Rinor Vendor me një organizim shumë të bukur. Jam krenar për këtë rini, jam krenar për një skuadra dhe bashkia do vazhdoj të mbështesi, të krijoj atmosferën dhe mundësitë për rinin tonë të mrekullueshme të Shkodrës që sportin e don kaq shumë. Është energjia që sporti din me përçu të ne spektatorët atje. Përgëzime djemve të skuadrës, përgëzime mësuesve të edukimit fizik, përgëzime të gjitha skuadrave pjesëmarrëse në këtë kampionat. Du me falenderu fort Këshillin Vendor Rinor për iniciativën dhe Bashkinë Shkodër për suportin. Na dëshmoj edhe një herë që sporti është ai që i bashkon të rinjt. Dhe shpresoj shumë që shumë djem që ishin pjesëmarrës sot dhe kanë spikat t'i shohim të ardhmen me fanelën e Vllaznisë, pse jo? Në radhë parë, përshëndes, faleminderit bashkinë për këtë aktivitet mes lancë dhe mund që është hera parë që ja bo. Faleminderit edhe Shkodra Youth Cup. Një falënderim i veçantë shkon për shkollën Adem Haxhia, për sakrificat që ajo ka bë për me ardhë çdo ndeshje në Shkodër, edhe mendoj që ishte një finale shumë e bukur, të dy ekipet dhanë maksimumin. Yes, sir. Jena jashtë urave. Ja janë nga urave. E ftoj ekipin për një foto, Adem Haxhia, të bëjmë një foto të gjithë së bashku. Bravo, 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 bravo. Po një të një presim, po gjatë, po gjatë. Hajde, bravo. Dhe një foto të gjithë së bashku, bashkë me lojtarët e Vllaznisë. Davis, një super performancë nga gjimnazi Nikol Zagorjani Velipoja, pra është si një shenjë të mirë dhe siç e tha dhe Bekimi, që në të ardhmen pse jo të jeni pjesë e këtij ekipi dhe të na nderoni me performancën tuaj për të mësuar qytetin tonë. I ftoj të gjithë për një foto. Çuna, doni më Luka! Duartrokitje të fort për ekipin! Bravo! Urime kampionëve! Bravo, bravo, bravo! Rajliç.